8.000 banorët e sheshit në Fier prej vitesh vuajnë problemin e rrugës që lidh këtë zonë me qytetin e Fierit. Ky segment rrugor prej vitesh nuk një asnjë investim, duke shkuar drejt degradimit total. Balta në dimër dhe pluri në ver janë sinonimi këtij aksi, ndërsa pamjet e fokusuara nga kamera jonë japin një tablo të qartë të rrugës. Ankesat e banorëve të kësaj zone deri më tani kanë rënë në vesh të shurdhër, ndërsa pushteti vendor ka zgjedhur heshtjen. Banorët përmes kamerës së Report TV rendisin ankesat e tyre lidhur me këtë problematik. Kan ardhur kush e di. Dhe ndiz kan ardhur ata, prëntuan edhe sberezje. Ç'a problemi sjell kjo rrugë? Kjo rrugë, ç'a problemi sjell kjo? Ç'a ndodhi? Ku do shkel ti më brenda? Në Kalamajs dalin dot. Ti nuk do shumë mendje për ta parë dhe ta vlerësuar si rrugë. Sa vite ka kjo rrugë gjendje? Kjo rrugë. Kjo gjendje ka qenë gjithkohën. U shtron kanalizimet, u hodh para disa vjetësh që të bëshin disa u bën disa punime, vetëm thjesht u bën puseta dhe u mbuluan. E njëjta panoramë paraqitet edhe në zonat e tjera të Fierit.